Interes me ditë se çka ka thonë komandanti i policisë. Për shkak se, sipas informacioneve që i kena na, domethonë informacione konsiderojnë që qëndrojnë mas tyne 100% sakta. Dy të ritë që kanë pos problem ma herët edhe ka ardhë deri te vrasja. Mandej, kjo gruja zonja që vdis dje, si pasojë gjujtjes me armë zjarri nga ish punëdhënësi i saj. Burri i saj, burri i të vdekurës, ka marrë kërcënime në telefon nga dorasi, nga pronari i furrës. Është me rëndësi ku është policia në këtë mes. Cili ishte arsyetimi i komandantit policisë? Ça janë tu bo tutje? Ata, a raportun para juve, para këshillit, se kam pas informacione për ngjarjet, për problemet që janë ardhë deri te këto dy vrasje. Jo, në këtë në këtë takim nuk ka dhonë raport të hollësishëm komandanti i policisë, domethonë për asnjërin rast, ato që i kanë dhonë si komunikata që i kemi dëgju ma herët, domethonë ato janë përsërit edhe në këtë takim. Në këtë takim mandej u bisedu shumë rreth hapave të matutjeshëm, çka duhet me bo policia lokale, çka duhet me bo.